kurzi dëruar, një video e juaja, apo hutbe, që keni mbajt në xhamini Sabeu, ku keni folë për problemet e njerëzve, ka qenë shumë e shikuar dhe e komentuar. A pa mësi një shtjellim rrët kësaj teme? Si duke të më kam probleme shumë po këtë njerë? Elhamdullahu, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pas shumë propozimeve dhe pyetjeve që në kanë ardhur online dhe direkte prej vëllezërve dhe motrave, thotë nga vendi dhe jashtë, pa ta vendos para një kohë që me mbajt atë hutbe. Hutbeja ka qenë për një detaj shumë të rëndësishëm me pas parasysh. Ndoshta edhe në hutbe s'ka mujtë me e përtheku. Është detaj se tek njerëzit në përgjithësi jeta është e mirë. Kanë mirësi, kanë begati të shumta. Dhe realisht e mira dominon tek ata. Dhe problemet janë të natyrave të ndryshme dhe janë me një farë forme minimale. Që njerëzit qatë minimale mundon edhe me e zmadhu, apo shkoku i qasoj minimales nuk ndihin komot rahat në fej. Qëllimi i asaj hutbe është inicimi i një guximi, i një vullneti tek gjithë besimtarët. Dhe besimtarët që kanë probleme, do të mesin e shumë mirësive, që atë problem të fillojnë të e diskutojnë me dikë që është njëri kompetent i asoj çështje, asoj problematike, dhe ta eliminojnë apo ta mënjanojnë nga jetë e tyre atë problem dhe të vazhdojnë jetën të lumtur. Nga se elementet për një jetë të lumtur i kanë prezente, i kanë në duart e tyre. Për shembull, një bashorte e ka burin e mirë, i ka fëmijë, ka shtëpinë e mirë, ka për shembull tarnat e mira mujore, kanë harmoni mirë kuptim në jetë, në përgjithësi. Ja që është një problem, një detali vogël i cili është në gjithë këtë mozaik të mirë, me thonën, është një shenjë, një njollë, me thonë kushtimisht, apo një pikë e zezë, në gjithë këtë, me thonë, murë të bardhë. E tani, njeri është i tili krijuar që gjithë kohë se mban syrin të ajo pika e zezë në murin e bardhë. E gjithë muri është i bardhë, po ja që është një njollë, atë një papastërti, një pikë e zezë në atë murë të barë dhe gjithë kosti e shikon pra atë pikën e zezë. Edhe nuk bosh ratë, shoku i pikës e zezë. Qëllimi ju të mësë është me marë iniciativë me largu atë pikën e zezë. Si me largu? Ti vetë jo, ti se kompetent të jasë, si kime prish krit murin. E thret për shembull njeriu i cili është adekuat i asoj lëmije, i asoj problematike, i asoj çështje, duke u konsultuar me njerëz besnik e të mirë. Atë që kemi thonë është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse marrim edhe lexojmë jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e jetojmë jetën e tij, do të shohim pyetjet e natyrave të ndryshme. Pre atyreve më të thjeshta e banale deri tek ato që janë më intime. Më intime, më private, më sekrete, që hinë do të të edhe në disa do të të momente edhe mbrenda katër mureve të dhomës, ato pyetje dalin do të nga ato katër mure. Vetëm që me njanu atë pengesë me vazhdu jeta mirë më tutja. Popullon në përgjësi, apo familjet e tona në përgjësi, kanë shumë elemente të mira, dhe kanë shumë kushte për një jetesë, me thonën normale. Që tash edhe jeta pa probleme është e pa paramendushme. Gabimi nuk është pse ka problem, gabimi është pse nuk, do thot, orvatemi, apo pse nuk kërkojmë mekanizma për zgjidhjen e atij problemit. Ky ka qenë synimi im me atë hutbe, që mos mi mbulu problemet, mos mi i fsheh ata, dhe me ignoru, dhe thot, kinë se nuk gjindin aty, dhe më shtirë se asë gjë nuk ka, pse nga se në fat gjatë, ose si kur se ajo puna e vijes së shtremt. Nëse fillon me vizatu një vijë të shtremt këto, e cilë është 1 mm.
Pas 1 kilometrës do del 100 metra. Shembulli i kësaj është sikur se personi që e ka një vit të drejtë dhe pastaj duhet ta vazhdon vijën përsëri në tjetër ta bën të drejtë. Ktu nëse e gabon 1 mm apo 1 cm, pas 1 kilometrash do dalin 100 metra apo më tepër, do del shtremt ajo vija. Nëse një problem prej nga starti, fillimi nuk filloi me mjeku, me shëruat probleme dhe me ja gjetë zgjidhjen. Me kalimin e kohës, ai problem nuk do të zvoglohet, do të trashet, do të rritet, do të shtohet. Pastaj shejtoni do ta zbukuron, do ta arrit dhe do të vjen një moment që situata do të eskalon. Kështu na ndodh në shumë momente dhe në shumë pyetjes që na kanë ardhur dhe na kanë qoftë online, qoftë direkte. Dhe besoj që aty ka qenë edhe inspirimi që me mbajt një hutbe cila do t'i inkurajon besimtar që problemet të lashët që i kanë të disa natyreve të i konsultojnë me njerëz kompetent. Kur tham njerëz kompetent, herë konsulton hoxhën, herë konsulton një profesor, herë konsulton një mjek, herë konsulton një psikolog, psikologi cili ka njohuri e kësaj çështje, e ata shumë mundën me na kontribu dhe me na ndihmu në këtë drejtim. Dhe do të thotë, kështu mundosh ma plakun, Ndonjëherë edhe matriu në konsulton, se ka disa çështje na jemi oxhallare dhe s'kemi ku me di çfarë moshe, po ndonjëherë unë për disa çështje që kanë bënë me trit, besoj që e ndarin një tri 18 vjeçar apo 20 vjeçar që e kam në xhami dhe tham, e që thot, a njeri të regom si është kjo çështje, pse ajo është man trend me disa ndryshime që ndodhin tek të rit, që unë ndoshtë edhe nuk i perceptoj, nuk i sho, nuk i vërej, po ai është i asoj moshe, asoj faze dhe ndoshta edhe perceptimin dhe vlerësimin për atë çështje ka më të mirë son. Andaj kjo ka qenë edhe synimi jon, besoj që sot më lajmëru një vëlla, më përgëzoi me një përgëzim që besoj më emocionoi te i mase, për një moment që kam përmendur në atë hutbe me sa më kujtohet. Kam thonë, s'ke fëmi, apo me një hutbe tjetër, s'osh me rëndësi, s'ke fëmi për shembull, po drejtoja ankesën tonë dhe Allahot Azza wa Jall. Ky person sot më thanë, momenti që e kam dëgjuat hutbe, e kam bëllë telefonin, kam shku lartë në dhomë, kam fillu të falem dhe talus Allahot Azza wa Jall, pas një kohë shumë të shkurt, bashkëshorti e tij kishte mbetë shtatë zona. Ky rast sot më tregu, sot pas namazit të xhumos, ai personi nuk e njoh, as nuk më njeh. Kështu live e kam për qëllim. Nëpërmjet rrjeteve sociale, më lajmëru në telefon nëpërmjet një miku tim. Dhe më tha që është ky përgëzim. Këto probleme që i kanë njerëzit janë të pakta, që i ka gjithat mirat. I mungon një fëmijë në shtëpi. Po ja, që aja dertin dikuj që para te e s'ka pas të mi? Thuj, ti s'ke pas të mi 10 vite, 15 vite. Si a ke boqan, a ka mundësime më të regu ndo një marifet, ndo një zgjidhje, ndo një propozim, ndo një mjek, ndo një hoq, ndo një laq, lojdoj forma shka, po të regoma, ndo një haje. A u vëtan. Ti s'ke pas mua bet për shemëll me bashortën tënde. Je i dhërun. Shko pyte dikani cilë është i martu në para teje. Abe ti kur je i dhru me bashkëshortën, si a ke boqara, si e ke zgjidhë probleme. A ndodhe, ndodhe, apo bashkëshortja me bashkëshortin. Ndo njëre dhe ajo do t'i dhërot. Normale, si kur se bashkëshort i dhërot, ndo njëre dhe bashkëshortja do t'i dhërot dhe do t'i këmgullën një dhërimin e saj. Po si mi a bo? Pyte ndo një mikë të ndin, si a ka bo aj, si mi a bo ti, i cilë është martes para te, së shte thonë gjithë dhe me pyte. Pyte ndo një mikë i cilë është 10 vite para te i martum. Dhe kështu me ratë, unë e përsëri thamë, edhe në këtë jam i bindur, se tek shumica e njerëzve dominojnë mirësit. Dominojnë rahatia, begatit e Zotit, por ja që ndonjëherë ndodhë me pas diçka e cila neve në shqetëson, dhe ndoshta ngurojmë me hap atë bisejt, atë shqetësim, qoftë me dikan, qoftë me personë me cilën e kemi shqetësimin me atë tregu, vërejtjen, këshillën, propozimin, pa marë parasysh si kemi definuat, që dhe të me mënjanuat, që kështu me vazhdu jeta
përsëri do të thotë në lumturi dhe përsëri duke qenë vetëdijshëm se apo të ka mundësi me ndonjë shqetësim në jetë. Dhe me prit me zemërgjërsi, por çka me iniciativë çdo herë për përmirësim dhe të kalim të problemeve. Zoti e din më së miri. Te hutbja ka pas edhe disa kritika, sidomos nga gjinia fevrore, ku ju në fillim të hutbës thotë, mos i dëgjoni gratë. Mos i dëgjoni gratë, un po flas për një si duhet të fakt që mund të prej, ju keni qenë indikuar shumë se para se të ndodhë kjo hutbje, dëgjoni ju që keni problem, keni dëgjuar disa raste të vetvrasjeve, edhe keni qenë imbulefosur nga gjendja reale. Është fakt dhe realitet, sa jo hutbë është bon pas një raste të një vetvrasjeje, të një personi që unë e dy ditë para vetvrasjes, para se ta bën vetvrasjen, kam pas takim me te. Dhe tregimi është i gjatë, nuk dua të futem në detaje, por pas një ulumtimi në të njëjtën mbrëmje, doli në shesh se nona e tij e ka fshehë problemin e birit tij, madje edhe e ka mbulu. E ka mbulu me lloj-lloj mbulesash, jo të hishme dhe jo të mira, që kur i është ngushtuar rrethi atij djaloshit të ri, beso që na kemi shku në shtëpinë e tij me këshillu për ta kthjell, pak s'kemi ditë se ka si qëllimesh, por kemi këshillu me i dhonë durim e sabër, mi thonë se këto probleme do të kalojnë, nuk është mirë me i rritë problemet me gënjeshtra, mashtrime, trillime, do të thotë, por që të sovë vetëdisor, jemi vëzërit e to, jemi në kraun tënë, do të mundohemi që na të kontribuojmë në këtë drejtim, por në forma të lejuara, do të thotë fetarisht dhe ligjërisht, se ati kishtë do të thotë kogja një situate komplikuar, dhe do të thotë nuk kaluan dy ditë, nëse zgaboj, erdhë lajmi se ai djalë është vetvra. Dhe besojmë erdhë shumë keq që ndodhi dhe gjithve neve na mërziti, veçanti neve që donim që ti ndihmojmë në këtë drejtim, por ja që caktimi i Allahut ishte që ai të jep fund jetës së tij në atë formë dhe në atë mënyrë. Prandaj edhe ju thatë në hutbë mos e dëgjoni gratë, jo që gratë nuk dinë. Jo që gratë nuk dinë, me qëllim e thash ndonjëherë njeriu konsultohet me bashortën e vet për disa problematika që i ka. Konsultohet dhe merr mendimin e saj. Unë nuk di a ka burr ndonjë i cili problemet e fëmijëve të vet nuk i menaxhon me bashortën e vet. Madje shumica e problemeve të fëmijëve, po flas për të fëmijëve të mi, menaxhon bashortja ime jon. Me një farë forme mashkulli apo burri në shtëpinë e vet, është do të thotë shumë si përfaqësor i njoftuar, do të thotë në formë si përfaqësor i njoftuar me problemet dhe detajet e shtëpisë. Këtë pjesë besoni që pjesa më e shtrenjtë e jetës time janë fëmijët e mi. Dhe personi që e kam besu më të shtrenjtën e jetës time është sikur se çdo bashort dhe tekune bashortës time këta. Dhe asë si nuk mban ajo si kritik se nuk duhet me i tregu me ndëgju bashortën. Për kundrazi, bashortë janë dëgjohet, konsultohet në gjitha sferat, por kur ta shoj se naturisht bashortja shkoku i dashurisë që i ka ndaj fëmijëve nonën për gjithësi, ndonjëherë mos e atë që ismi fëtirën e zezë fëmijës. Mos të marrë vesh kuishia, mos të marrë vesh taj, mos të marrë vesh kunata, kunati. Këto janë edhe ndodhit, po flasë që i vërim dhe i shojmë në shpe, i shojmë shkupin tonë, dhe i shojmë edhe në shumë vende që ndodhe. Nuk guxim këto mi fshej, por se duhet me qenë guximtare, mi thonë, se kjo është për të mirën e fëmijës, për të mirën e të riu dhe të rejës, që me agjesë zidhen. Shumë shumë raste, nona din se bie e saj kalon me një djallë, i cili nuk është djallë i mirë, si kalzon burit, babës. E baba pas të kure merë veshtë, nuk shkon me u konsultu me djallën, apo me babën e djallët, apo me dikën shtirit, kinë se sështë duke ndodhë asë gjamë. A kjo është ndomin e bie se ti.
apo ndomin e djalit ti. Pse i fshehin këto, apo nona e din, baba se din. Shumica në rosteve, nona e din këto sekrete, baba nuk i din. E kur ta merë vesh, të të mo, më se bandë madhe se në botë qika, për shemull, me pik, me behone në botë. Këto roste më se ndëgjogru. Por lip zidjer racionale, do bishme për thmin tënë, do bishme për shoqërin tënë, me urtësi, me durim, me përmasët të normale dhe standardet të kohës tonë dhe bashkohore dhe kjo e gjithë isha do tjetë në të mirën e trive dhe trejave tonë. Kjo është më mirë thonë kahja, të cilën kahja e kam marrë në atë pjesë ku kam thonë se mosin dëgjën një gratë. Kure kam gabim, shumë? Kure kam gabim, mosin dëgjën një gratë, për kure kam gabim edhe mosin dëgjën një burat. Gabimi është i njëtë, nash për burat, nash për gratë. Por, është regull kur një gabim dominon të burat, themi mosin dëgjën një burat, se ajo është gabim dominus të burat, me gjithë se ka edhe gratë cëllat e bëjnë atë gabim që e bëjnë burat. Dhe themi mosin dëgjën një burat, i përmendmi si në formën e shumësit, dhe kjo është regull i njohër në gjuhën Shqipe dhe në gjitha gjuhët botërore. Dhe është një gabim që ndodhë tek shumica e grave, dhe themi mosin dëgjën një gratë, edhe pse ka edhe burat e cëtë e bëjnë, një të ngabim që e bëjnë gratë, por janë pakit. Shumica rrasa a i gabim i caktum ndodhë për shemo tek gratë. Në këtë drejtim e kam pas dhe asesi, që nuk duhet më ndëgju gratë. Pse se sono për shemë të nëse ti mu ma ban një pyetje kështu direkte, mirë hoqë ti apo e ndëgjën gruën tënde, unë do të thamë haptazi para ditë dë njësë, po e ndëgjën gruën time. Edhe konsultohëm me te, dhe asë gjësë ka tragjike në katë. Po, unë ka qështje që e ndëgjën atë, ma dje dhe për qështje, dhe thëtë, ndështja vendime dhe këshirime, zotën ligjeratat kur i përgadis, ajo është e para e cilë e din se cilën ligjerat dhe ta mbaj. Para është dhe, zotë, në shumë rast e dhe përshem ma epë në i propozim, të kishe folë për këtë, apo atë, apo këtë, dhe naturisht që edhe ndëgjeni dhe respektoj mendimin e saj, ku mendoj se është mendimi asaj ma i sakë se sa i himi, dhe s'ka kur gjotë tragjiki, dhe kjo është e ditur sëna. Këto regullat të dituna dhe janë sekrete publike. Por njeri u kur donë të kapët dikund, naturisht do të kapët, pa ma parasysh, po kemi qef edhe askant me shqetsu. Së që dhe për vete do të logaritët para Allahot asë vëgjel. Nuk kemi ma askant asë gjanë. Na thjesht mundohemi me të regu atë që mendojmë së është maj mira për popullin tonë, në minuta shumë të shkurta, në kushte shumë të për shemën të vështire e të ronda dhe natyrisht që nuk duhet të jemi dhe neglijën të edhe ndajksoj se fundi-fundit nga njerëz jemi dhe mund të mjë dhe të gabëjmë. Dhe asë gjoj dhe nuk është tragjike që ndë njërë të i themi e jim nga falë një kemi gabu. Po e gjithë ligjërata ka qenë në këtë drejtim dhe ja që ndoshta është hera e parë që e komentoj atë, për ata që na njohin e dini për cilën një gjeratat, e dinë fort mirë se na sa i inkurajojmë 3 dhe 3 të ona që të kenë përshme harmoni mirë kuptim me zveta. Ju e dini, unë në shumë një gjerata kam përmend që prej grus zban me fsheja së pasfordin e telefonit. Ndështë ta jam edhe prej gjallarve të vetëm që kam thonë se nuk lejo, si të martohësht të kesh pasford me bashkëshorten. Dhe kam argumentuat më argumente fetale, pëtan. Dhe i qëndrejmë në basa saj fjale, se si të martohësh me grunë tënde, s'ka më sekret, s'ka më pasfort, s'ka më shifra. Me te e ke jetën pa shifra, pa pasfort. Pa dorë dhe e ke jetën. Kjo është e mira imja, kjo është e keqja imja. Si t'ja bëjmë, ta qëjmë në ti bashkë, si ma mirë. Dhe ajë cili kanë dëgju ligjeratat e dinkët, për ajë cili donë të kapët, do të gjojnë ku mu kapë. Do të banë kopi past, katë, kopi shkurtesa, do të banë si të dojë vetaj, do të banë qara dhe do të etiketon me etiketa. Por, themi se njerëzit mundin me dëmtu një hoqë, mundin me në përkom një hoqë, por një losë, po dhe të jopin logari para ndatë, asë vëgjën.
Por istomit asë si asë gjosë një bëjnë. Asë Davidin së mundën me ndalë. E në lusim që Allah neve të na përmison, e të na e mundëson të flasim fjalë të urte, a gjithmonë të mirën, dobinë e shoqërisë dhe popullit tonë, të burave dhe grave tonë, pa bodalime në mesin e tëra, dhe atate të cëdët ndështë të kanë gabu, Zotin e lusim që të afale të përmison, e inshallah gjithve së bashku të na e mundëson të futemi në gjennet. A ka njëri pa problemën? Nuk mendoj se ka në këtë botë njëri pa probleme. Është e pa mundër të gjesh njëri që nuk ka probleme. Natyrisht, edhe problemet janë të natyrave të ndryshme, bazë të profesionit, vendit, gjendjes ekonomike, me thonën traditave, religionit. Gjitha janë këto faktorë që ndikojnë në natyrën e problemeve që i ka një njëri apo një shoqëri. Gjendjes ti sociali, i martumi, pa martumi, punësumi, pa punësumi, i shkollumi, pa shkollumi, për shembull. Në bazë këtyre kriterieve përcakton edhe, apo vinë edhe të lashët dhe problemet. Për shembull, një njëri cili nuk shkon në fakultet, s'ka probleme me profesorat, cili shkon në fakultet me studiu, ka probleme të kësaj natyre. Ka probleme me autobuzin, ka probleme me rrugën, ka probleme me profesorët, me librat, me atë, me këtë. Po ai cili është i punësuar, si ka do probleme që i ka ai cili është i papunësuar. Ki i papunësuar i ka probleme me zonkat në shpi, ka probleme me gjumin mbrenda ditës, dhe kësaj natyre. Ai cili shkon punë ka probleme të natyrave tjera. Ki pare, ka probleme me ororin e punës, ka probleme me shefin e punës, me kolegët e punës, me një mallë caktuar dhe kështu me radhë, ai cili është i martum, ai cili është i pamartum, po mendoj se njeri pa probleme nuk ka. Përderisa nuk ka njeri të pagabushëm, nuk mund të ketë njeri edhe pa probleme. Nëse ti nuk gabon, do të gabon të tjetër kush ndaj teje. Edhe këtu automatizëm është një piknisje e një problemet. A i zgjidhet problemet alkoholit? Pri praksës është e dëshmume, se njeriu me alkoholin shton problemet, nuk i pakson problemet. Asë me droga të ndryshme nuk i pakson problemet. Ajo është me i shtu problemet, me i trash problemet, dhe njëkohësisht me i bo dëm edhe vetës. Me i bo dëm edhe vetës, me i bo dëm edhe halom atë për shoqërisë tonë, ekonomisë, kështu me rast. Andaj, gjithë njerëzit e menqur dhe guximtar në botë, kur kanë pas probleme në jetë, do të kanë pas çështje konstruktive në problem. Dhe atë probleme ne kanë shëndru në lumëtëri. Kjo është ajo meshtria që du të kemi në parasysh. Se problemi shumicën rasteve shëndrot në lumëtëri. Prej një dënimi shëndrot në shpërblem. Nëse themi kushtimisht se problemi është dënim. Për një keçkuptimi shëndrot në një miqasi. Më këta. Dhe shumë problemet të këtyre natyrave dhe thotë që i ka popullata, por kur zgjidh problemet e tia me anë të alkoolit. Problemi vazhdon me qëndru atë, vetëm trashët. Por problemi tani a kishtu edhe një problem tjetër, që ti ke hubë mendjen tënde. Mund të humbish edhe jetën tënde. Mund e humb gjithsesi edhe pasurinë tënde. Po dëmton edhe shëndetin tënd. Se alkooli dëmton edhe shëndetin, mendjen, logjikën tënde. Po mundesh edhe me rënë në hasmi me dikën tjetër. Më shtu alom atë për problemin. Se i dehuri do ta shon, dikën do ta ofendon, dikën do ta shtyn dikën. Ja, ku ndodhi zonka, ndodhi keq rrahja, problemi, mandja Allah mëse bofte edhe diçka më e madhe vrasë dhe kështu mëra. Mund të bëjsh në ndeshje, të mbetesh sakat, handicap, talosh dikan sakat, handicap. Në gjitha këto du të ti mendojmë dhe ti kujtojmë. Ma larkë pak. Se problemi nuk zidit me një shishe alkohol. Nuk ka poente, nuk ka edhe logik. Dhe do të kisha këshillu gjithë vlezërit e tonë, gjithë motrat e tonë. Problemet mos t'i kërkojnë. Dhe për zidhen e probleme mos të kërkojnë në alkohol. E asë në substancat tjera dhe narkotike që janë.
e as në ikje nga problemi. Por thjesht një menaxhim i mirëfillt të atij problemi momental dhe të tekalimit të asaj. Edhe këtë kam qef ta keni parasysh. Janë do probleme që nuk kanë zgjidhje, po menaxhohen. Si, po për shembull ka dikush një ves, ai ves i atij paraqet problem për ty. Dhe ja që ai njeri nuk ndryshon, e ka pjesë për bërësit e natyrës e ti atë ves, e menaxhon atë problem. Nuk zgjidhet, po menaxhohet. Mundo është ti mos me pa kur e ban atë gjest caktum, pa atë fjallë caktum. Mundo është mos me qenë me një takim caktum me tes bashku se ajdu ta ban. Për sërit një të nga me, ajte kalon, po a në tjera rethona është në regullë. Po thamu në kur është probleme me një njeri, me një person. Dhe kështu me radhë, me pas parasysh se do probleme nuk kanë zgjidhje, po menaxhohen. Kanë menaxhment, mund të menaxhohen. Dhe me kalimin e kohës me lejtë Allahut edhe te kalon. Hoxha, gëzojna shumë në përportale lajme për vetvrasje. Në më thonë, para se të hidhet nga kati i shtatë, është mbushur deri në krye me probleme, vuajtje dhe e shese momenti vetëm për të shpëtu si pas vetvrasjesi, është që të bënë vetvrasje. A i zgjedh problemet vetvrasja një përgjigje? Zotin arrujt, e rujt rinin ton nga kjo i vesti keq, vetvrasja nuk i zgjidh problemet. Vetvrasja, subhanallah, është përfundimi i keq për një njeri dhe madje është rritje dhe shtimi problemit dhe me avulluar vetes historinë me të keqe dhe në formë negative. Njerëzit që bëjnë vetvrasje kanë mungesë komunikimi me njerëzit për problemet që i kanë. Dhe si pasojë mos ekzistencës së një guximi për rrëfim të problemit që e ka ndodhen ato momente vinë që ai nuk ka mbështetje dhe nuk ndin dhe të nevoj për të rrëfit dikuj dhe për të i tregu në këtë rast zgjidhjen e gjenë në vetvrasje. Besojnë ka ndodhë shumë raste të njerëzve të cilët kanë pas tentativa për vetvrasje për x probleme. Jemi ullë, kemi bisedu me ta, di rast të me emra, me mbi emra ti. Suno që janë bo pishman dhe dhe të thotë janë tërheqin nga ai mendim apo nga ajo dhe janë djemë dhe njerëzit më të lumëtër ndoshta në mesin tonë në ditën e sotë. Di njerëz me emra, me mbi emra. Këta. Që kanë dash me bo vetvrasje, që në hamdela janë në mesin tonë. Janë djemë të mirë punojnë, më të mirit janë, në këpëta. Që këta janë ndodhi që kanë ndodhë maharet edhe njerëzit i di me emra, me mbi emra, o adi familët, që kanë pas edhe kësi momente që kanë dosh të marrin rrugën e vetvrasjes, por ka dosh të Allahu Azza wa Jalla që është bo ndërhyrja në momentin e dur, në formën e dur, dhe në hamdën atë djemë i kemi në mesin tonë. Djemë të mirë funksionojnë. Duke abu me dhije një sentë, unë kam dhonë, ej, edhe unë kam probleme. Gjithë kemi probleme, mos mendoj se ti e vetëmi. Shumë njerëz mendoj se a e ka problemin, ashtë të madhë sa që nuk ka zgjidhje problemi ti dhe është njëri i vetëmi që ka problemin këtë botë. Informata dhe fakti që gjithë njerëzit kanë probleme. Ma di kanë edhe probleme ma të mëdhaja se problemet e këti. Por ja që thot, i menaxhojnë ata, i te i kalojnë, i gjenë zgjidhjet e problemeve dhe vazhdojnë jetën. E kur të qëndrojsh me këta njerëz, të këshilosh me këshilla të mirëfillta, shmicën rasteve, do thot, tërhiqen nga ai mendim dhe nga ai qëllim. Zotë isha nuk e sprovan kërkan më atë, por tham që na du të ndëgjim njëri tjetëri. Na du të tirim afer njëri tjetërit, të këshilojmë njëri tjetëri. Të mos i njërëjmë problemet e përbashta që i kemi. Pse përdam përbashta problemi ytë është edhe imi. Se thotë Muhammedi s.a.s. besimtarët janë sikur se godinat, ndërtesat. Tull për tull është ndërtu maja. Dhe si cita tull e ka rolin e vetë. E ka peshen e vetë. Nuk mundesh te me e ashtu tullat e vogla, trit, se ke minu temelin e shoqërisë tënde.
e ki e minu temelin e egzistencës së asoj godine, nëse e ke anashkalu rinia, nëse i ke anashkalu problemet e shëshrisë dhe rethet ku ti jeton, se e ke minu e egzistencën tënde. Së shpejti do të pëlcet dhe kush do të bije, ti i pari prej lartë do të bish poshtë. Ti që ke mendu se ti e high class dhe pjesë e high society, do më merë pjesë e asaj, dhe nuk të intereson për këto qytetarët e rëndom dhe njerëzit e thjesht, do këtu e ke minu vetës armërinë në tënde. Dhe kur një ves bëhet dukuri, në një shoqëri pritë nesër në shtëpinë tënde. E Zotin arrujtë e mos nësë provaftë. Allah të shpërblyft, o Zotin. Amin.